Të dashur qytetarë dhe qytetare, banorë të Belshit dhe Cërrikut, një përshëndetje të përzemërt për të gjithë ju, një mirënjohje të thellë dhe të pakufishme për mbështetjen që dhatë në zgjedhjet vendore dhe fitoren tuaj. Duhet të përshëndes sot gjithashtu udhëheqësin politik të qarkut të Elbasanit, zotin Tomor Alizoti, kryetarin e Partisë Demokratike të Belshit dhe kryetarin e Partisë Demokratike të Cërrikut, kandidatët e shkëlqyer për deputetë të qarkut të Elbasanit dhe t'ju jap ju fjalën dhe t'ju jap ju fjalën se së bashku me këta përfaqësues që janë krenaria e qytetarëve e banorëve të Elbasanit dhe mbarë Shqipërisë, projektin e Belshit, Belshit Dumresë Madhështore, Cërrikut Madhështor, do ta bëjmë realitet në të gjithë zbatimin e premtimeve tona. Të dashur miq, ju do çuditi pak, por unë prapë dua këtu në emër para jush dhe në emër tuaj të përshëndes përzemërsisht të gjithë ata socialistë që këto ditë po refuzojnë të shkojnë në komisionet përfaqësues të partisë krimit në komisionet zgjedhore. Jeni dëshmi e shkërmoqjes para disfatës e Edi Ramës dhe regjimit të tij. Unë u them atyre se jeni patriotë të vërtetë dhe ne na bashkon së bashku dashuria për Shqipërinë, për vlerat që ndajmë njëri me tjetrin. Dhe i garantoj se ky program është program për çdo shqiptar. Është program që synon të ndryshojë jetën për mirë të çdo qytetari shqiptar. Me këtë rast, edhe një herë i bëj thirrje administratës, t'i qëndrojë çdo punonjës i administratës, t'i qëndrojë besnik ligjit, t'u shërbejë ju në përputhje me ligjin dhe ne konsiderojmë atë shërbëtor të vyer të shtetit dhe të qytetarëve. Natyrisht, ata që zgjedhin patronazhistin, ata janë terroristë elektoralë, do ndiqen gjithë jetën për krimin antidemokratik që kanë kryer. Miqtë e mi, unë vij sot tek ju për të parashtruar projektin tonë, i cili ka dy qëllime më madhore. Së pari, t'ju kthej paratë ju, qytetarëve shqiptarë, t'ju kthej taksat ju në rroga, pensione, mbështetje ekonomike, mbështetje papunësie, shërbime shëndetësore, shërbime arsimore, infrastrukturë. Së dyti, një mundësi të re për secilin prej jush. Në këtë mënyrë, ne jemi të bindur se ecim drejt Dumresë madhështore, Cërrikut madhështor, Elbasanit madhështor dhe Shqipërisë madhështore. Ndaj dhe ne, në 100 ditët e para, ja u them këtu, ne betejën më. më të egër, më të këqijat që kanë zënë këtë vend do ta kemi 100 ditë të para, do t'i mundim ato. 100 ditë të para ne zotohem para jush se do vendosim minimumin jetik 200 euro për çdo shqiptar, 200 euro për çdo pensionist që merr nën 200 euro. Dhe sot miq janë 560.000 pensionistë me pensione jo të plota, por të pjesshme, çka do të thotë se marrin nën 172 euro. Që të gjithë këta do marrin 200 euro. 200 euro do marrë do marrë çdo qytetar i papunë dhe çdo qytetar në ndihmë ekonomike. Çdo student me bursë dhe do marrë çdo Fëmijë që jeton në familje me një prind, çdo jetim. Në këtë mënyrë, ne nxjerrim jashtë varfërisë ekstreme çdo qytetar shqiptar, përjashtojmë nga Shqipëria mjerimin. Miq, Për ta qartësuar para jush dhe ju të qartësoni çdo të njohur tuajin. Çfarë është kjo rikthimi i parave tek ju? Po. Në janar të këtij viti Edi Rama paraqiti një para, në parlament një buxhet 8 miliard euro. Në këtë buxhet kishte ndarë gjithsejt 16 milion për ju. Ne kishim ligjin në parlament dhe i thamë, zotëri, të votojmë bashkë minimumin jetik, pensionin minimal 200 euro. Jo, tha, Kjo na hedh në humnerë. Prisni, prisni. Në vitin 2013, pensionisti malazez e kishte pensionin 138 euro. Më të ulët se ne. Ne kishim 142 euro. Pensionisti maqedonas e kishte 135 euro. Pensionisti serb e kishte 132 euro. Sa janë sot ata? Sa i kanë pensionet ata? Sot pensionisti i Malit Zi merr 450 euro. Sot Pensionisti i Maqedonisë merr 390 euro. Sot pensionisti në Serbi merr 410 euro. Po pse? Pse merr? Sepse qeveria çdo vit, çdo vit kur ndau buxhetin, mendoi dhe për ata njerëz, njerëz janë, qytetarë janë, kanë shkri jetën e tyre për vendin dhe nuk i tha Nuk u tha merrni 16 milion euro. Kosova, 5 muaj më parë, kur ndau buxhetin, çfarë bëri? 100 milion euro në fondin e pensioneve.